Një djalë 14 vjeçar me emrin Yuma Tsukumu adhuron të bëj duele. Ai nuk luan vetëm për të fituar, por edhe që të argëtohet. Kundërshtari i radhës për Yumën është Taiki Kimura. Ai është një djalë që stërvitet për klubin e gjimnastikës, por që kur ai humbi nuk shkon më atje. Për këtë arsye, Yuma dëshiron që të sfidoj Taiki në një duel, sepse ai do t'i tregoj Taikit që ndonjëherë dhe humbasin. Yu-Gi-Oh! Zexa Lova, me datë 1 qershor 2022, do të postohet vetëm në Alptuns. Na ndiqni.